Dhe këse pari, theme rjen veljet, këto agendat, që i futë shusë se mundi e but, në këto vendime dhe këshillët bashkiake të tjera, aty të shpia vet, jo me lekët e taksave. Ha? Jo me lekët e popullit to. Të shpia vet, me lekët e vetat, bëj qatë doj, po s'ka pun me lekët e taksave. Që i futë në për to vendime dhe këshillët bashkiake. E ja u shpjegoj tani se për qatë bëjt fjallë. Historia shkurt, bashkia Tiranë çdo vit akordon një bonus subvencionim që i bën interesat të kredis për një kategori të caktuar familje që duan të marrin shtëpi, që marrin kredi në bankë dhe bashkia ju paguan nëpërmjet lekëve të taksave, lekëve tona ju paguan interesat. Këto janë kategoritë veçanta individësh apo familjesh. Dhe këtë e bën nëpërmjet sistemi pikëzimi. Domethënë nëse ti je familje re ke kaq pikë, nëse ti ke një invalid në shtëpi ke kaq pikë bonus. Nëse ti ke një shtëpi që ta ka prishur një projekt shtetëror ke kaq pikë etj etj. Tani, këtu kam futur, tek njëra nga pikat është, individët që i përkasin komunitetit LGBTI, marrin 2 pik bonus. Tani, që është këtë diskriminim për përkasi seksuale? Na? Se kjo s'ka kutëri. Do me thënë, nëse një i komunitetit LGBTI dhe një straight, janë të dy në të njëjtat kushte, po flasin, kanë të njëjtat pikë dhe janë të njëjtat kushte, ky LGBTI-s